Faleminderit shumë që je këtu. Faleminderit. Elegant, bukur. Ke u thuar nga Italia për të ardhur i ftuar në programin ton dhe për mua është kënaqësi e veçantë. Ju jam shumë mirënjohës. Të falenderoj. Të ftoj të ulesh më një herë. Të ftoj të ulesh sepse është vërtet një histori shumë e veçantë kjo që ne do të trofejmë sot. Faleminderit. Është një profesion kërcimi që me sa duket është trashëguar në familjen tuaj, apo jo? Kjo është më së vërteti. Edhe këtu lidhet edhe ajo piknisja e jetës time artistike. Nga gjyshja ime, e cilë më thonte, ah, më rëbirë kujt i ngjan ti. Edhe me këte bised, me këte fjalë, në një kohë edhe unë fillova të rritëm, i thashme, kush është kjo mënyrë punë, kjo më thua, ti ngjan, thot, gjyshi tatë. Sepse ai ka qenë një nga kërcimtarët më të mirë të valsit vienez. Në atë kohë kur ishte e kishte grua gjyshën time, sepse pastaj është ndarë dhe jeta më lite veta. Edhe ka shkuar edhe në Vienë, në Venecië. Edhe i thoshin, ke ndonjë diçka ti kur vjen ndonjë me marmër kërcy? Kam kënaqësi, thotë gjyshe kur shoh burrin tim. Pra, do të thon bëhet fjala për historinë pra, e historisë e viteve. Ja, ja flasim për shumë 1920, 27, 28, pikërisht ajo periudhë. Ndërkohë kemi historinë e tezës, që është një histori e pabesueshme, duhet thënë, edhe për vetë faktin se si ka mundur të shkojë një balerinë shqiptare në Balshoi Teatr, të jetë nga balerinat më të mira atje. Dhe do ta rrëfejm edhe historinë e saj dhe sigurisht tuajën si një valltar dhe koreograf i shquar që keni dhënë vërtet një kontribut të jashtëzakonshëm vallës shqiptare.